ditë kanë dalë. Nuk të thashë vetëm ato ke. Poshtari kamikaz pra. Fituar Po, pra, edhe po. ato. Dhe po Poshtari pse kamikaz i tina. Ajo ka qenë deluzionale. E deluzionale. Po mirë, a ke mend, a ke Duke bërë lojën bashkë. A ke projektu ndonjëherë po ta kisha lujt lojën vetëm, kundra tjerëve, vetëm fare, pa ortakëri. A mendon dot si mund të kishte qenë rrugëtimi jot? Se di, duhet ta Po shohim pse nga se fillimi. pse vazhdove vetëm? Si? Pse se vazhdove Big Brother vetëm? Sepse interesat ishin përbashkëta të dy. Pra të lojë. Se si, Se kuptova. o debatus kot. Mbasi u ndam nga ortakëria. Ja ktheva përgjigje. Pasi u ndam Po nga kthema ortakëria, me pse debatu vazhdove ato, futi vetëm? ato. Ashtu kam qef. Futi marr për shpalla për mua. Ashtu kam qef, Apo do valla. vetëm mu. Ashtu, po. ashtu. Jo, të ma thënë Sa i një mirë, marrë pastaj je, ma thuj ti. Ashtu. Mbasi u ndam nga ortakëria jon, pse s'vazhdove vetëm? Kishte shok plot, erdhi Arditi, kishte Askush, Bebi. askush nuk e ka vazhduar vetëm. Askush. Ti mër ti po flasim për ty, o mirë. Sepse loja dinamikat këtu O, mirë, ishin ti që pse duhet vazhdove bëhesh e vetëm? para. Kishte lojtar ma Po sulmues. në rregull, unë kështu kam mendimin tim. Tek e tek jam kam shku në Ishin- ballë tituna. Po, ka shku. Që sepse unë kam marrë me 10 veta të dy. Tek e tek për të kam marrë. Jo, ka Ti ardhur ngeli me ty mu. thanë tjerëve bjeri Mateo Po, po, se. Igor, Igor. Ka Po thënë Joele. s'ke dalë apo Joele se tjerëve. di se Ti si. ke thënë Po, Arditit. Igor. Bjeri Mateo. Tani, Po. E ke me Ja, ta Mateo. nxori thash. ky. Vazhdo me Mateo, Ja, më thash. Bjeri Mateo si Po, thun njerëzve. Po jo A për mua, mendon, po. o mirë, a do Po jo bëj për mua, pyetje? po si bi Mateos për mua. Sa këtë përgjigje. Mateo, të Mateo, gjënë kështu, të e ba viktimë, të Askush, ky s'ka vazhdu. Vetëm E se mirë, i ka po i zënë leverdis. veni Mateos, I ka leverdis Rogerti me futkunje midis.